Ne menduam që sot ta bënim si një ditë të hapur, ditën e festës, dhe ju përshëndesim të gjithë juve me premierën e radhës. Është tragedia Elektra e Sofokliut, vënës kemë një lehet asilë. Ju rëshikim të kërështë. Ajo vajton për vite më radhë dhe pret të kthehet vëllai saj për të marrë hak dhe për të vendosur të drejtën. Juftojmë të ndiqni historinë e Elektrës, Orestit. Teatri Aleksandër Mojsiu i Durrësit ka mbushur sot më 11 janar 62 vjet. Kohë kjo gjatë së cilës i ka falur një qyteti të tërë emocione të pafundme. Tragjedia antike Elektra nën regjinë e Laert Vasilit solli në sallë element shqiptar si një dialog që lidhë dy konceptet, kohë dhe hapësirë. Vlen të nënvizohet fakti se pas shumë vitesh, për herë të parë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit vihet një tragjedi antike greke. Në rolin e Elektrës spikati aktoria Eralda Çaushi, ndërsa Oresti u interpretua mjeshtërisht nga Amos Zaharia. Shfaqja u ndoq me interes nga krer vendor, intelektual të shquar, njerëz të artit dhe shumë qytetar të thjesht durrësak. Aty është tembulli i herës. Aty